Me që mi kesha, na po fillojmë bashkë me Fadilin. Fadil, urime. Urime o ty. Urime, urime, zhoku Fadil. Na sot dhe ta fillojnë emisionin me gojen. Goja o shumë rëndësi. Shumë rëndësi është goja. Shka të ba goja, kërkosh në kudan. Nacioni goj, mish dhe mi kesha është kë. Goja është nafaka, goja është shuplaka, goja është helmi, goja është shkelmi. Goja të bën hasëm, goja të bën edhe të pasëm, goja të shtinethet, goja në rejë gjëks, goja han edhe bëks. Kujdes, Fadil. Goja sjell vetmi, goja sjell shoqni, goja din mu fry, goja din edhe mu shky, goja larg trunit, taksirati trupit. Shoku Fadil. Para se me nisti me gojen edhe me këto? Nga më timu vitja për të dhëmë. Sepse, pa, tashme njerë duhet në morruk. Ja, po duhet në morruk, sepse duhet të bëjmë kujdes me goj, se goja lam lam, shpina bam bam. Opa! Për ata, para se me nisti me për këtë foto, duhet të regojmë që emisioni pa. Nuk ka për detyrë me ngus, ose me ofendu, ose me linqu, asë njerin ashtë emision satirik, pikrisht me satirë do nisim edhe me nusën e Zuckerbergit. Shoku Fadil, shumë mirë e ke thonë, sepse në këtë emision do të trajtojnë atë temat e ndryshme, por që ka shumë rëndësi që nuk kena për qëllim ose target një subjekt ose një individ, por që do të trajtojnë fenomenet e ndryshme që neve në rrethojnë në shoqërinë tonë dhe gjithandej ku jem shqiptar. Ti u thonë të drejtën, pa dashur me bën dasi, one flas kryesisht me idenë për munangu shqiptarët. Fadil, këshyre. Unë jam të këshyre. Këshyre për Fadil, këshyre për Fadil. O, Fadil, këshyre për nusja Zuckerbergut edhe nusja Ramadanit. Këshyre, shoku Fadil. Këshyre që i kam bo nusës Ramadanit. Me provu më janë gjithë qëto lira. Ama... A din, Fadil, sa kushtër një lirë, trafërsisht? Pa se di, ndëmanë që ka i ka një 60, jo, një 120.000 euro i ka në qafë, për ndëgjëm. Për funi lirave, që ka, Fadil? Për funi lirave, ka në e farë gjërdone, në i zëtë e di shka ka. A nuk që Ramadanit? Këta, jo, për flasëm për nusën e Ramadanit, për nusën e Ramadanit është protagonist kryesor. A, po, oke. Qërë këtë gru në Zuckerbergit? Pa, s'ka pare. Po, zëtën, qërë shumë, Fadil. Nuk po, ja, ja, s'ka pare. Të mushët menja e ka marrë me qera, e... Nuk me kuptaj, nuk me kuptaj, zote bërë. Qërë jetan, do më në ashtë investim, moje men, na hanë danë e kemi pasë si tradit. Mire kisto hanë danë, a mën për audiencën me kallu që au që ke hanë danë. Do më hanë danë, na, edhe kjo një herë, edhe ta që kemi si... Mi që mi kisha shumë e rëndësi, hanë e danë, hanë e danë. Do më nënë, me investu në diçka që mund është me shkrenjë kur jenë zara, pëtën? A kur jenë zara? Po, a Zuckerbergi, Sanzar, s'dohet kësaj grusë për të mja marrë për të malë. Kësaj grusë këka mirë, vishë, mja po kështo. Ka dalë, Fadil. Qërë, Fadil. A, mja qitë kartisën, vishë me se qitë logo. Po, pa logo, janë gjëtë një kartisët. Edhe, aty më rrëna janë në 1 milion euro. Ne, se si do që tjetë që kërë... 1 milion, që ta dy janë njerëzit ndër matë pasurit në botë. E nisëm me qëllim me Zuckerbergin, po dojna me shku me materialin e parë jetën. Shumë ashtë interesant, të manë, folet shumë groja globale, jof, tof, këshirëm për këto? Po, jo se kështu prit materialin. Prit, bre, shumë më vojra në portfolio. Po, ka dalë, po, të manë groja globale, të rëshishë, nuk i marë vesh, kur gjo eqë, edhe vishë bajna në fund të lapja me. O, bë të tonë drejten, Fadil, ose bë të mojë, asun se marë vesh, për të groja globale, për të kallë të drejtë. Aj, ke po, që shabë bëndi qishë? Janari a shku në shkurt. Nga, kërë të kërë në emisioni që dine isa nuk kallë zukë përshit ngërë e globale, kallë zemë lusë. Oke, e vjesëm inteligencën dhe piqore. Do, aflatë dhe në shkri. O, se lo, se jetoni nuk ka një informu unë, po du mje, para si me në lëshu materialin me pa dhe publiku edhe na këto me jetonin, Ahmet ka, ja, e kom gjetë në internet, ndoshta ka qenë ma herët, po ashtë si fenomen interesant. Po. 30 vjetë me familje, me fare fis, me shka ka pas, 39 vjetë zisë shka shkruj ka aty, veç kanë mjellë brejela. Po, nomin e pas ka bo. Në shëllë, shua pak në kranë, qëndina në për ekranat të shojmë për që ka fjolla. Kanë mjellë brejela. Që, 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 që.
Shore, i kam boll 30 milion fidan. Grem pyll në tok djer. Ahmet, nomin e pas ke bo. Si des, Ahmet, e hin ket kauça dhe regollat i marrin. Jo, Ahmet, duke punuar se bashku me ekipin e ti, dhe shodar, po psollim bi, mbolli 30 milion fidan në tok djer. Ok, para se me diskutu na çka kemi mbjell jetën për këto vjet edhe po kam qef, mi e thonë shikuzve, ky Turki kam mbjell një kodre ka bo atje, na i kemi prej krejt molet. Po, çka të vinë molet? S'vinë, edhe kur... Bendime, po çka je tek mal, kur e konë, opa! Po, Vadil, që ke bo, bro? O, jo, tjetëri material, tjetëri, krej. Do me thonë, lëshoma, njëtin material në full screen të shohemi. Full screen. Pse, Vadil? Qek qëre. Dhe ta shojë në publiko. Do më thonë, Turki ka mjell 30 milion fidone edhe ka bo një pyll për veti. Na jetën, dëgjam tash. Na, përveç që së mjellëm kur gjo, na i hime dhe e prej. Marojmë ka uqa. Po, na i regal. Na i regal, na i soj për fëmija, dhe dim një të mali shoqë atë. Po, dhe mund zi ka pak. Po, për borë në pobje se s'ka u malë. A, dohet me vetët. Sela, kur dolem në kalzën, sela për ngrujen globale. Sela, në kalzën në ngrujen globale, na i sa. E, tash, në une, vjeton, këshyre, qa kemi mjell ti, dhe qa kemi mjell na, për këto 20 vjetë, për shumë atë që mbajnë amen. Sel, shumë njerë në full screen materialin, që ta shumë bashkë, opa. Pse, Fadil, Prit. Se mu së më ka leshe, bro, lua, më gjithë shakë. Prit, se inteligencë artificiale e ka bat, ka gjithë, dikun pa flokë edhe me flokë, se që ashtu akon te ima. Ku, ma be, Fadil, ma. Qe? Qe? O? Dhe mon, a, qe qëri? Av. Opa. Qe Daudi i pas ka pas keqë? Jam, keqë i ka pas. Këtina i ka shumë. Këtë i pas ka në rastë. Qërë dorën zemër, këtina i ka në gol dhe gji. Që që ka e minë këtë gol dhe gjia? Që vedoti të u bojëri? Që jek rrullat. Po të jek rrullat. Allahem dhe. Qërë që tu selo që tash kur bjen, që këtë nalma. Këthem studio pak, këthem të diskutojmë. Jeton. Kuku nona, ona e... Për i me e kam. A ka mundësi se lë këthema në fillim materialin në këtu të ashojmë jetonin se jetonit pi kanë hije. Tipat kanë hije, që? Nalma. Alebe, Fadil, po ku më gjithë e mua, vlo, po ku më gjithë e mua, Fadil. Ajë, montazherin, ne do mori masa për montazherin, po s'ka lidi, jo. O, selo, po, heqën për mu përgjë. Heqë, s'ka lidi, selo, vishë të ave. Heqën për të vetë, na ti përqesh shumë tjetë, na nuk jena, Fadil, qysh me përqesh vetën, tash. On e po du me të vetë diqka. Sposh, zotin, si në gjesh, këti në gjesi shplakta dhe, po du me dit, a qërë sa pa e këshir vetën e thu, Më ta të regu shpejt storjen që shoni ku mjellë flëkt, one nuk e kom po si denë që dohet me mjellë, dhe shisha njerës që zdo me me të qelë kërka, edhe o më thërën që ashtu të dabdaba, si shpejt e shpejt, edhe shkova i mjellë a flëkt, edhe dolen mirë. Jo, mirë kanë kopë. Mirë kanë morë, po mu këthy të storja Ahmetit atje që i ka mjellë, që i ka mjellë, 3 miliona, 30 miliona, sa fidoni kësh mjell. Ashtë një farfjale popullore jetan të dhojnë, qka do mbjellish? Dokorësh. Qka kemi mbjell na për këto 30 vjetë? Lesh. Do më dokorim? Lesh. Shikur së ndërruar. Kjo është problemi. Kur gjonë si jemi të thonë, përveç asaj që kanë thonë njësë për paraneve, në për odo, në për zënë, në për krejtë, do me të aja Ahmet Kajës, halalja bovë zotja, ma kanë mja prej atë malin. Bile, unë e kësha pas që e me kontribu një 2-3 lisa mja prejon. Shkojna me materialin e tret jetën. A ka mundësi me e thirë materialin e tret që t'jën? Shkojna me materialin e tret. Sel, apelqan për materialin e tret. O, sel, o. Qërë, shumë e interesantë. Selo, që të në dyve njerë në ekranë se tani ka uzhën e publikut. Pse po thua shumë interesant, pse aja kema pak interesant. Nale pak, Selo, që të nale. Shife jeton, ti mund është me këqyra në i të ekroni jotë. Ja, në është atë Selo dhe pak mi pas gra ku shkruat atë... 25 vjetë. 25 vjetë. Edhe pak leje, edhe pak Selo. Ha, edhe pak Selo. Nale Selo. E, kë...
Ky djali ka shku në minimarket në Amerikë edhe e ka gjetë që pëshitet një ushqim 5 kila e diçka, veç i qëtë ujtë nëzete dhe ki ushqim për krejt familjen, kozgjatja e ushqimit tashtë 25 vjetë. A tho, masana i sen, bota të u përzi, se se jam të marrë vesh që të ishë. Palohaj, be Fadil, që rrëpë të tëmë. Tek që i kanë qitë të ushqime, diçka ka marrë bota, hoj, po. Nuk din njeri me shpjegu, po qka jënë të menu këta? Qërë e emergjenci? Food supply, do më thonë, ushqim për emergjencë. Po, për emergjencë. E qësh për bjenë kjo, me hongën emergjencë, sa qësh? Jo, nëse përshonë ndodhë lufta tretë botërore, ose je ku s'ka ushqim ma zblenë, s'ku zënë me dalë, ose bërë një farë luftë në i sënë, e veç e vlonu i një aqetë, edhe i ki 12 kila makarona. Mirë, Fadil, për zemë që Putini tranohet një ditë, a ju tranuket, po tranohet edhe pak, edhe e prej ka të pullën. Për shemull, këta të mëdhajt e dyjes, për këthejmi prap të Zuckerbergjet, Elon Musk edhe miljardirat e botës, këshin njiz me ble prona në për venet caktume për me bot tunela. Nëse merë në shumë seriosisht se janë njës një motut. Qërë, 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 qërë. Po, hajde shfar masa ka mëna... Se shtashtë të dhejtë dhe pak vjen materiali që i vazhdojëm, vjen masat. Sela, deri sa të vjen, kur të dele dhe fotografia tjetër... Po, logika, adi ku putu me dole, fati, logika është në qofë se jesin vish 4-5 vetë në dyja që ka bojnë ata, avdin, mas bombes atomike. Për shemull, shkën Sabiti, shkën Tishka e jonë, shkën Negji, shkën... Shkën Valoni, për shemull... O, Valoni, që... O, kur gjosë kemi meti, po... Problemi është që ka bojnë ata, përkon funksionan ma më Facebook i pëzem, ose Instagrami, ose TikTok, ose... A vëdin? Në burim. Lëshore, lëshore materialin dhe të mdallin ata plesë. Më dë gjëmë. Po. Mas të frikujmë njerë, se prime këj materiali ka marrë shumë hovë në për internet. Po, i tash. Pa është shumë interesant që na kemi marrë masa, e cilat masa i kemi marrë na si shqiptarë. Po. Besoj që do e kuptojnë edhe shikusit tash kur Sela e lëshon në full screen dhe me zonë. Këqërmi, këqërmi Lëshka, këqërmi Lëshka. Këqërmi Lëshka. Që kjo në fond, që kjo miza me siguri është kjo në e ofertë për Selanik. Po, Sela, lëshua materialin se është me zonë, është me zonë, lëshua këtëllinit. Në krasim e pjesën e... Ngoj. E raftit, që kanë qenë gotit, për shumë mund t'i krasosh me këto këtu. Shumë këto këtu, me këto këtu, janë shqitur, vëgja. E hongë këshim e qënush, që më thonë një të sërë. Ama qërë në kemi marrë masa, dhe me dhonë këta pleqët këtu, a jetë i po këta noda, por zotin jetën a i madhë me noda të që e gomre. Po, interesant. Kështë nga dhe marketet që njerët presisht marim me shumë mjës. Nale, bestotë, në tranej, qëto, vish dhe në qëto. Leje qështo, si stil kodër. Pse, Fadil, të gjyshbe, i veshëm uëdat me lamperi dhe në gjysë, qëta se këmë kuptu kërë. A zaherë që e lyshu me qëreq, edhe më zmëzhit. Cak, lomë, përse ta uonë, zë ju që i këna shpik në i zemë. Unë e moj menë bab gjyshi, një farë vene e këna paslonë që ashtu, fa, po më hinë fëtofti mi prishi bubrek. Edhe për nëzet, edhe shumë bëjë këna nejtë mësëngjerë, dhe mësëngjerë më pështetë s'ke pasë, edhe mësë më bëjë bardë, që për shamull. Qa të në nërmenja, be Fadil, në faqë si ndërprejë, apo, qka e në të këshyë është ta plesht? Falloj, unë e pomenoj jeton që këta e në të u pregadit me dhonë shpirt në motel. E, për një me, Selo, Osil, po të kalëzaj vishë ty në bezë, që mëse bëtë marë. Në pleshtë për desin me në për motele. Shka marrë kjo punë në për motele me desin, burri plak gjatë vjetë. Shka dojnë. Besin të kanë zërë që i bajat është. Për një me, njeri i bënë do vjetë. Adin, për shemë, kër i bënë njeri do vjetë, ka trupan, ka moteli, nuk ka mirë me këshyrë. Hetë sa mirë me këshyrë, për shemë, vishë si me beshë synjët, jo me hi vetë njeri me hi në motele. Dishë filan. I moshuarin motel, desh filan i moshuarin motel. Po pëse po desin motel? Ama aja e dika që s'kon zënë, po pjanimojnë ka pak me qasi
preparate, diçka, diçka ti thoin. Se gustivohet ata? Po, vetë për preparate, po thoin për pleç, a vetën e ta vjen shpejt ozamën e për ta palon. Lo. A sa glon për pun Federi. Fe, e Federi, a vetën ai çi ka thon fëmijës, kër çka të kapri. Federi, Federi. Pleç me pjuprishat Federi edhe po dhojnë shpirt në madhe. Për deri sa me që mi kisha, dyjeja është ka përgatitur për gjëra interesante që pe tregon edhe video edhe kjo zotnio që është u prodhu ushqim i konzervuam që 20 vjet më ndën me ishin drukuos çka po mbojnë ana telefon motela preparate për Feder dhe po dhojnë shpirt heroikisht në motel mos lëshani pe shperpora ai me detaj kena kena skuzi popull grej. Sigur se ndëruar, do vaku na puna te politika te një. Sigur se ndëruar. Amerika fal. Ja, se lo e prena këton montazh. Po, sigur se ndëruar. O popull, un gam, derisa bota për mëshan përgatitet me asnjë ushqime me meksikane, po duam u kthy na po këtu tek puna jon Maqedonia dhe politika jon Maqedonia, ne kemi në kuadrët e emisionit do kemi edhe gjithologun. Po, gjithologu, po. Edhe propozoj direkt se lo me lëshu, kur ta ndali, kur ta anonqojmë, direkt me lëshu materialin e gjithologut, pastaj na do e komentojnë, gjithologu ashtë i një oktur për publikën tonë. E, që kështë që pekruun, pëse? Sikur më duk që një kime për më prejkë, do të edin... Po, me, do të me pincim. Unë për përndryshë, unë si kam të mjel të flakë. Ja, ja, kjoj ka të vetat, kjoj ka të vjetat. A shkoj me gjithologun? ومع التصويت انتقل إلى صندوق الاقتراع أو من أجل التصويت ضد هو مجرد عقاب وما غير حقا السادس من العاشر بأصوات الألبان الذين ذهبوا إلى الصندوق والإجراء للتنديد بسلطة كوتا ما أقل من الامتناع عن التصويت كما أدلى بشهادته في مقدونيا لذا فأنت تشارك حقا في مقدونيا من نفس الانقسام حتى اليوم لم تفز المعارضة ومن نفس الانقسام إلى اليوم فإن يا كريت يا ربي تلفوني بتشكيا بديلا تشكيا تشكيا ساك تشكاي دوغة دفنت ساك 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 كو بدي سيلياس بمونغوين هاي ديمسة هون يكون منو تشتة جيسو لوغو با جيسو لوغو يدين كريت إذا إيديا جيسو لوغو تا بوبليكوت مسميثون كورجو Po, po qëllimi është atë që me kriju. Me shtin centrifug, me sile dhe në fund mos më thon kur zhë. Po, po, që dit ky gjithologu jon që i paska kalu kufit evropian edhe paska shku në Arabise, po nin ka zel mirë vonë që atë çelë syt se me çash dhe me si mshel. Po, si mshel. Si si ke. Ka shku në Dubai, popull, ka shku në Dubai dhe po fol arabisht për çështjen e Maqedonisë ashtu e prezantua atje se shumë është e rëndësishme çysh Neve në shetë Dubai këtu si Maqedoni. Pa, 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 pa. Dhe më thonë, gjitho logo ju në koka i mrekulushëm, më sarojmë, jetan, me tregu, që gjitho logo a bo me inteligencë artificiale. Qka ki mi u thonë, ti shikuzve, tonë, edhe poplit tonë, se ne po vinë zgjedhjet, a mi u besu inteligencës artificiale edhe mos inteligencës së partive politike në postimet në online, se këtë gjalli ka folë Shqip, inteligenca e ka këtë arabisht, të dish. Po, po, po. A fatil, në fakt, zgjedhjet edhe shtetë javle janë me rajt. Në kanë në qatë mundësin 3 mujtë ditë, kush qatë mund me rajt edhe kush qatë mund mishtin jasë me besu. A, ma ke tregu ato më abetin me autobusin. Po, po. Se lidhët edhe me leshin në erët. Po, po. Në kohë zgjedhjesh, ka qenë një umori vitër 90-ta, Delia Sheremeti ishtë dollë, Sheremeti ishtë dollë ndjerë të autobusit e kishtu bu masën e njerës, dhe abe kjo, popull dhe kjo, folni qka për dëni, edhe dikush kish nevoj për shpi, dikush kish nevoj për pare, dikush për mil, dikush ashtu, dikush kështu, një unë t'i kishin bazra flakë, si mu, dhe abe kjo, o Deli, dhe, o Deli, Dhe kjo në lesh kam nevoj, lesh, lesh. O, fëll, dha qka për dënë se leshin në me morë krejt. Po, fëll, qka për dënë konkretisht. Edhe unë përmenaj që për zgjedhje, Fadil, leshin këna me morë krejt. Po, ideja është që kush din me rajt ma shumë e kush din me konë në rrënën e ti ma i besushëm. Edhe ma rajt. Qërë? Prismi qokë, prismi qokë, prismi qokë. Shka në këmë Mercedes? Qitë ma full screen, Cello, qitë ma full screen, full screen. Shumë e mirë.
300.000 euro, 280.000 euro, 400.000 euro. Jesë se këna blenjë. Frita të kalëzë ishka interesant është. Selo, këtëna në studio, këtëna. Ne, këtë numërin këtë poshtë që e kemi lënë për njerëzit me mujtë me që materiale, video materiale, ngjarje interesante. Për para dhe me guje se për mbelqenë si numër. Po, urna, se ti ki qepë mi thonë numërat, se mara kemë numërat. 0-7-0-20-40-5-5-5-5 për çdo gjë që juve menoni që ja vlen me dërgu në emisionin në Breaking News. Dhe na me analizu edhe me përçune versionin tonë dhe jo, na i dërgonin këtë numër në WhatsApp dhe Viber. WhatsApp dhe Viber. Po, ky materiale që e po, e kam thënë pas me kohë angleza. WhatsApp dhe Viber. Jo Viber, Viber. Viber. Po ti e trash, më dul Viber. Viber. Popull, domethënë kët Mercedesin e ka qu... E kom zgjedh materialin interesant prej materialeve që i kanë qu në, okay, në atë numër, edhe më pëlqej se Mercedesi kushton dikun të... Si di, se si marrë vesh këto, po një 200 diçka mi euro, a e shqit kemi 50% zbritje, ama arsyja pse e shqit kemi ka pëlqy. Hajde! E ki shkru aty, pasi që po fillon emisioni, po du, tha, me shfrytzu rastin, nëse mëni më mashit që të kerë urgent. Edhe unë i shkru i të thash, shka puna me vlo, tha, jam të shku për Gjermani. Tha, ja, 50% kush i ka parët, ke shku që a thonë, tak, tak, tak. Dëmon, para me ndoa, një njëri që e ka qëtë Mercedes, po, e shten një strukuj, në rrim, po, e mosh atë, po, dënë me shqit me 50% arsyja për me shku në Gjermani, hajtë kalëzëm pak, shka puna me migrimin. Që atë pjesin kërru befasoha me Mercedesin, Ardhin e bojnë e nga këshe, po befasona se na para emisionit e këna bolla këto zene. Me ditë, ja, dhe. Po kur e tha, kjo në mund, wow, këshe, ku që ka u bolla, dhe në qëshe the, e di krejtë, se i në morë vesh. Nëse, nuk kam bashkë timë për me kesh, të dish, me shqit Mercedesin në shkonë Gjermani. Në fakt, kjo është nga dhe frekshme dhe dhemshme, por që, kjo dosti, ka vendos me shqit benzin edhe me shku për Gjermani. Qëka mujna me thona për këto, të prifë të mara, ti din t'i bën, po shka ka qkajsh, si në shpitone nuk ho. Mos në harani, veni jytë, s'ka si veni jytë, pa. Prej me kam shqitë Mercedesin, pa. Mjeli vaj do brela si aji. Po, mjeli tani me ordo mi prej. Jo, po, jo, okej, okay, se ka bo, ma pa. Jemi të shku në fund të emisionit jeton, para një dy... Shkoj emisionit ka shpeta? Po, para një dy... Prit, para një dy vjetë. Se vete, ve vlogë, gëmë, se vete. Qëtë Mercedes më zna i kishtë lonsin hesop, a më në rritë. Pa në kontaktin e kam? Apo va? Po, i shumë hajse. Mi thonë, do ndurë, do dvina. Do, po. Naj... Aj, masi e ka atë Mercedes... Naj, kosh kolla masi. Po, ju, aj, s'ka desh mja lonë vlavit, se ka thonë. A, okej. Ma shka ravit kënina, sa i ka jetë. Se me ato më kanë metë, synim ka metë. Aj, po. Pa, i mirë. Pa shë zotë, s'ka dishtë mjallon vlavi. Se lo, mësë qëtë do lusë. Se lo, këto mësë qëtë, se këtë janë ma vjetë tonë, ata përdin. Jetën, ka pas hopë. Njën bodo gërmime arkeologike këtu në Republikën e Maqedonisë, në Shkup, në një pjesë Shkupit, unë jam jasë i mirë, sepse e i di këtë punë për shka këse. Po ti i di krejtë, veqë. Jo, edhe i kam... Edhe shto, në familje kam arkeolog, ati më nështë njësi tash. Edhe qëto e di, ba, qëto, të qëve qëto të gëna dojë, më i me zhjerë telefon. Qëto, nuk shrej pe. Ja, ja, qëto nuk shrej pe, se më i me zhjerë telefon grumë, mi thonë shkapu. Okej. E gjetë një plokë Dardanus, kësaj pjesë si kam thonë Dardania, pëdini edhe u bo, ua, shumë e modhe, edhe hupi kjo. Vori Dardanos shkruj këtë ishka avdek djali ati në mbretit, një 20 vjetë, 22 vjetë, të mundën me nëjshme dëshifru, po ishte një punim privat. Që po shiët, besej për shë? Po, po. Që? Që? Këtë edhe jetonit e ta shë? Po. Që edhe jetonit? Që të ma jetonin? Që? E tash, jeton, po, më ka shku një menje, këthev në qëtu në Graplan, këthev jetën, më ka shku një menje që Dardant prej ati e shqit ka menu për njëve. Han e dan. Po? Han e dan. A, ti e regjiz do. Pa, pa, këta se drajë. Bigab, mitë. E bigab, e dan. Ku e orte e qpua? E lusë, selen, ta shërri serios, selen, shama materialin të akqyrum, po menoj që me gurë Dardant e kanë bo. Shama qëtu materialin në bulimin, që, në qajrë, në midis rrugës, i kam pru gurët Dardan,
që mes me mujt njerëzit me kalu në për rruga, rrugën me kalu, a, që sa mirë shijet këto? Edhe mes me ndodh naj aksident, naj shkelje, fmive, naj kujna që dalin pin kafe, në kafe, se gjithë ditë e gotë në kafe rinë që aty. Po shumë mirë, po shumë mirë. Që edhe i kanë shkru hem natë, e dardan me aty, apëtin? Po shumë mirë, i pasë kanë bëhë dhe, për që aki kënë dhe dardan me aty? Ja, se janë s'kam. Qëra, i kanë bëhë i burë këtë, trak. O nalë kamion, i muri, i poshtë. I po, i poshtëm? Që të se, gote e koha dhe një e. Poshtëm. Qa ka desh me thonë? Muri i poshtëm. Që të jetonin, sel? Shumë, shumë mirë. Jo kështu sel, direkte që të jetonin super, që? Që. Fantastik. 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 Fantastik me që gotë kje që... Do më thonë, Dardan kanë menu për neve, gurë t'i kena gjetë, nuk ka ma dyshim për gurë që kanë hupë. Po. Gurë, mbi gurë, se keni joni, vëhet. Kalaja, ama qatë paketëve, Fadil, ka kalaj shi që ljështë. Paketët, mduke të kanë shinë, e kanë shinë, apo e heku montash. Ata mbulejnë montash. Po, me After Effects, ja që e diska që të... Qire për një farë pishët ati Ahmetit? No, Ahmet Kajës! Ahmetit, mi e thonë muzikinë atë tri pisha. Do me thonë, ishit me neve, jeta neve në i kanë doni 22 minuta, po na zakonisht minuta t'i hajmë ka pak. E pësa shkuna? A, u bani së të... Selo! A janë bani së të 2 minuta? 26 minuta. U, jo, na kina halo shumë sene me thonë, po për mshelëm për sëtë. Për mshelëm e për të po në të shtunën, se a petë që shketë të mra nufla. Për të po në të shtunën tjetër prapë dhe për të vazhdu të tje, presim edhe video interesante nga njerëzit potencialisht që kanë më nga po. Ishtë po, në shqytë një kere për me ullëtunë për Gjermani. Për i me kam se nuk alë, keni platforma tjera që ti në Facebook shqytë në, ati me se qani të përveç që në shenit në televizion, që të bëhet shejtë edhe në Facebook dhe rritë sociale gjithandej, TikTok, Youtube, anek, edhe ti që jetu më qyrë Youtube, prej me e kam, edhe ti van like, van e follow Alsatin, sërëzisht, në TikTok, prej, hajte me zbami tash, hen e këqyrë atë, zban asë një aktivitet, ban në aktivitet, jepe kontributin komptor. Po, e mërë, tash, le, pa dilë bëllë, natë në mirë, shime. Për i përës e me nëllë, shka, a ti shkam tërë shkume Se s'kandidove për president? Kush? Këto në Maqedoni. Una? Ti kësha bani atë minë në shkrimi. Pa, lera ato gjera, pa, dhe lera. Bile, bile, se në këna më bërë, bile emisionin, njësë nga siklen. Shihemi javën që vjenë. Shihemi të shtunën tjetër. Pa, e pravojmë. Mi më ledhën në shkrimi. Bile me o selën, që e përshmitën. Po, që në jetëve.